Zgjedhja jote ishte të kishe në krajnë Gjina Sufin dhe në Ada Muçën? Jo, totalisht. Kjo ishte për të të... Po pra... Jo. Por të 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 shnervozua. Jo. Ishin... Po flisim me... Kemi qenë duke folur me Ledionin. Atko, ajo që farë unë doja me sigurisht e që të mos isha vetëm. Doja që të ndaja të studiot. Kishim sa më shumë zëra. Dhe... ishin propozime që erdhen edhe nga topi, që këto mund të ishin bashkëshoqëruese të mëngjesit dhe mendoj që kanë qenë zgjedhjet e duhura. Patjetër që po. Kush nga ju të tre vjen me vonesë më shumë? Unë. Do të thënë me vonesë, ne jemi gjithmonë në kohë, por që gocat kanë pak më shumë punë. Ha pra, unë mendova se vajzat se ne. Është grimi, e ke parasysh, kështu që ato janë aty më herët se sa unë. Duke qenë çun, unë përfitoj nga kjo, edhe megjithëse unë çohem punoj në shtëpi. Do të shikoj gjithmonë lajmet e fundit, do më dhënë hap laptopin, pi një kafe të dytë ndoshta, pasaj nisem, po fatmirësisht unë jetoj pranë arenës kombëtare, kemi një vend shumë të mirë, ku wake-up-i ndodhet, shu që unë i lejoj vetës që të shkoj në fund, kam betëm një pudër të shpejt edhe jemi direkt në studio. Okej, në studio dhe Top Albania Radios, kështu që nëse do të pyesja radion apo televizionin? Radion. Radion, se radion? Sepse radio është më elegantja e të gjithë mediumeve. Radio është fusha e lojës për imaginatën. Në radio ti mund të shkosh ku duash, mund të lëvizësh në kohë, mund të lëvizësh në hapësirë. Mendoj që, shiko, radio nuk kërkon, televizion ka një gjë, që thot, ullu aty dhe më shiko mua. Ka një lojë narcizmi. Kurse radio është, ti mund të jesh duke gatuar, mund të jesh duke u marrë me fëmijët, mund të jesh duke i dhënë makinës, mund të jesh duke hekurosur, duke gjithçka. Dhe radio të bashkëshoqëron pa kërkuar nga ty vëmendjen maksimale. Mua kjo më pëlqen shumë, edhe gjithashtu e vë në punë dëgjuesin e bën pjesë programit sepse ai përfituron fytyrat, përfituron atë që po ndodh, gjërat që thuan, edhe kjo si thua e angazhon edhe më shumë.